Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, do të ndalemi në këtë momente në të tjera zhvillime. Teksa gjykata kushtetuese në Shqipëri nuk ka caktuar ende një datë për të shqyrtuar dhe për dhënë një vendim në lidhje me kërkesën e avokatëve mbrojtës të të pandehurve të Metamorfoza 1, sa i përket lishmërisë, përgjimeve apo skripteve të përftuara bisedave nga Sky dhe Enkroçat, ka pasur së fundmi një vendim të gjykatës europiane të të drejtave të njeriut në Strasburg, në fakt duke u referuar një rasti të ngjashëm, kërkesë bërë nga shtetas britanik, të cilët pretendonin se ishin marrë këto materiale në rrugë të paligjshme. Është rrëzuar kërkesa e tyre, ndërkohë që sot ka pasur një reagim në lidhje me vendimin e gjykatës, edhe zoti Berisha, kryetar i Partisë Demokratike, i cili në fakt është në arrest shtëpie për shkak se është i pandehur për tjetërsimin e ish kompleksit Partizani, ky i fundit është shprehur se ka denoncime dhe ka presione ndaj gjykatës kushtetuese në lidhje me shqyrtimin e kësaj dosje. Diskutojmë për këtë zhvillim, por edhe të tjera në lidhje të drejtë për drejtë është avokati i njohur Idahet Beqiri. Avokat, përshëndetje. Përshëndetje, nëse u gjej. Çfarë ndikimi do të ketë ky vendim për Shqipërinë? Vendimi i gjykatës së Strasburgut e më pas do t'ju pyes edhe për reagimin e zotit Berisha, nëse dhe ju konstatoni se po vihen nën presion gjyqtarët kushtetues për këtë rast. Po, vendimi i gjykatës europiane është i mirë pritur në fakt. Edhe është ligjor në aspektin që në ato përgjime, frikë kanë vetëm kriminalet, frikë kanë vetëm ata që kanë bërë akte kriminale dhe janë munduar që të fshihen pas programeve të tilla, që të fshehin veprimtarinë e tyre kriminale, edhe kjo, të më thënë, është një sinjal shumë i mirë për drejtësinë, sidomos për drejtësinë tonë, e cila faktikisht i ka marrë në konsiderat gjithmonë, jo thjesht dhe vetëm këto lloj përgjime, por edhe me përgjime të tjera këtu në Shqipëri, ne kemi zbuluar grupe kriminale, organizata kriminale, kemi zbuluar struktura të mirë organizuara kriminale e të tjera, dhe ato nuk kanë qenë thjesht edhe vetëm si shton disa i indicje për të shkuar tek prova. Ato kanë qenë prova të vërteta. Edhe në rastin konkret, për sa i përket këtyre përgjimeve që vijnë nga këto programe, Sky e tjera, ato janë, domethënë flasin për ngjarje konkrete, flasin për vrasje bie fjala konkrete, klasin për afera korruptive konkrete dhe tregojnë edhe vendin, tregojnë edhe autorët, tregojnë edhe mënyrën si janë lidhur ata me njëri tjetrin e tjera me radhë. Në fakt, përveç personazheve të botës së krimit, avokat, duket se këto aplikacione janë përdorur edhe nga njerëz të veshur me pushtet politik, po ashtu funksionar të lartë të drejtësisë aktualisht apo edhe më herët përpara se të dilnin jashtë sistemit për shkak të vettingut. Çështja është në gjykatën kushtetuese. Zoti Berisha pretendon se janë vënë gjyqtarët kushtetues nën presion për të zhvlerësuar këto skripte, këto biseda të përftuara nga aplikacionet. Cilat janë pritshmëritë tuaja për vendimin e kushtetueses? Po, gjykata kushtetuese e para njëherë që nuk mund t'i bjeri do të desh vendimeve të gjykatës europiane, praktikave të krijuara deri më tani, nuk mund të bjeri desh edhe praktikave të tjera që sidomos pas ngjarjeve të 11 shtatorit me kullat binjake në Amerikë, nëse do të lëmë në mëshirën e Berishës edhe të mendësive të tia kriminale këtë problem, atëre ne do të kishim akte terroriste të vazhdueshme dhe nuk do të kishim siguri kombëtare në një mëri vendesh të tjera të botës, në Shqipëri, jo e jo. Berishën e të merrojnë faktikisht këto lloj përgjimesh që janë bërë. Është edhe, ju keni informacion që ka qenë zoti Berisha përdorues e këtyre aplikacioneve? Po, Berisha mase nuk ka ditur vetë, mase, domethënë, nuk, por
organizata e atij kriminale i ka përdorur ato. I ka përdorur dhe nëse neve kemi një non grat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nëse kemi një qëndrim, do më thënë që shqiptarët, ma dje ven edhe pikpyetje, thonë po, me të vërtet, vetëm për korupcionin e kanë Amerikanët me Berishën, do më thënë gjithë këtu rejtjet madhe ndajti, apo i ka ngrënë besë Berisha në gjerat të tjera shumë herë më të renda. Në fakt, Berisha i ka ngrënë besë ata në gjera shumë më të renda që kanë të bëjnë me interesat të kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por që kanë të bëjnë, do më thënë, edhe me rrezikun që u ka ardhur atyre, sidomos personelit të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Tiranë e të tjera. Se Berisha, do më thënë, jo vetëm organizoi hedhjen e erë të ambasadës me të gjithë personelit brenda saj, por nga ana tjetër ai e ka mbajtur nën kthetrat e Al-Kaedës këtë ambasadë për 6 muaj me radhë. Kjo ambasadë nuk funksionoi në Shqipëri atëherë, sepse ishte e rrezikuar nga Al-Kaeda, sepse i kishin këtu ata 500 forca që i mori Berisha dhe i Pajisi dhe me pasaporta shqiptare, edhe ishte ndjeni të stërvitjeve që ata bëni në Korçë dhe në Pogradec, dhe Berisha faktikisht tani, është i tmerruar se ka bërë dhe veprime të tjera, vije fjala. Nëse ne shikojmë që Amerikanët e muarën për mirë edhe e konsideruan në vlerë të Lulzim Bashës faktin që ai e respektoi vendimin e Nordgratës, dhe e nëzori, do më dherë, jashtë grupit parlamentar të Partisë Demokratike Sali Berishën, por më vonë konstatoj që Lulzim Basha nuk ishe shkëputur nga Berisha, dhe faktikisht, Lulzim Basha me të vërtet ka përë gjerat rendan me Berishën. Por duhet ta lëshoj përfundimisht atë, në të kundërtën do të dëmtoj shumë rend vetën e ti, do të dëmtoj rend madje, edhe pritshmërit që kam patur dhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për te, sepse ata e të që Sali Berisha, nëse shkelin kallë Amerikanë me trafikun e ardhëve që bëri në Uganda edhe që futi pjesë të këtij trafiku, djalin e vetë dhe vajzën e vetë, dhe Lulzim Bashët tre, i bëri tre, kundër Izraelit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë zbuluar një fakt të tillë dhe kanë qenë pikërisht këto programe që ata kanë përdorur dhe që i kanë bërë veprimet të kësaj natyre, dhe tashmë shtrohet alternativa. Lulzim Basha o duhet të lëshoj përfundimisht Berishën dhe të thotë të vërtetën për çka ka ngjarë, jo vetëm për këtë që u thotë.